Ju përshëndes të gjithëve, ky është formacioni më i mirë i javës së 37 në Serie A, diçka të tillë që unë bëj në mënyrë të përjashtme në Oversport, tani keni mundësi ta ndiqni edhe në kanalin tim të YouTube-it. Në port kam vendosur Guglielmo Vicarion, portieri që bëri 3-4 pritje spektakolare kundër Salernitanës, duke parakaluar në këtë mënyrë Niki Mainpa, ndoshta edhe Tri Berishën, kemi zgjedhur atë si numri 1 të këtij formacioni. Si mbrojtësi djathtë në këtë formacion është përzgjedhur Matteo Darmian, i cili ka arritur të shfrytëzojë më së miri mundësinë që i dha treneri Inzaghi për të zëvendësuar Denzel Dumfries. Nuk është as pak e lehtë as vendosur holandezin, por italiani ishte në kohën e durë dhe në vendin e durë duke shënuar golin e parë të rëndësishëm për skuadrën e Interit kundër Cagliari. Në qendër të mbrojtjes, Kalidou Koulibaly, jo vetëm në formacionin më të mirë të kësaj jave, por ndoshta edhe në të gjithë sezonit, është ndërtari pa kalueshëm tek Napoli në ditën e lamtumirës së Lorenzo Insignes, ndoshta tregoi pse ai mund të jetë kapiteni i ardhshëm i skuadrës së Spalletti. Fika Yotomori është partneri i Kalidou Koulibalis në qendër të mbrojtjes për këtë formacion, isha në dilemë, ndoshta për shokun e tij tjetër, Pierre Kalulu, por Tomori është ai që jep garanci më shumë për Milanin, fitoi shumë duele kundër Atalantës, një nga lojtarët më të rëndësishëm për skuadrën e Stefano Pioli. Në krahun e majt nuk ka dyshime, Theo Hernandez shënoi një super gol, duke figuruar një nga fitoret më të rëndësishme të skuadrës së Milanit, me performancën e tij dhe me atë gol spektakolar që ka mahnitur vetëm San Siron për të gjithë botën e futbollit. Stanislav Lobotka është shkatëruesi dhe mesfushori i parë i këtij formacioni, arriti të shënonte golin e parë me fanellën e Napolit në pak minuta që i dha treneri Spalletti në dispozicion. Ky mund të jetë një fillim i ri për të. Davide Fratesi ka bërë një sezon fantastik, vazhdo të luaj shumë mirë edhe tani në fundin e sezonit, jep një asist në fitoren e Sassuolos në derbin kundër Bolonjas. Vendi tjetër mes fush, edhe këtu nuk ka dilema. Sergej Milinkovic-Savic bëhet organizator për Lazio ku skuadra ka nevojë që të nxjerrë topin dhe bomber ku skuadra ka nevojë që të shënojë. Po e nisim nga e djatha në të majtë për repartin e sulmit. Daniele Verde është ai që do të marrë një fanellë titullari për këtë formacion. Një gol dhe një asist në fitoren e rëndësishme të Specias për të siguruar qëndrimin në Serie A kundër Udinezes. Rafael Leao vazhdon të jetë ai lojtari më i rëndësishëm i Milanit në këtë fund sezoni. Goli që shënoi kundër Atalantës i dha qetësinë skuadrës së Stefano Pioli. Interi nuk është dorëzuar ende për titullin kampion dhe Lautaro Martinez është ai që beson më shumë nga të gjithë. Një dopjet në Cagliari për t'i dhënë skuadrës 3 pikë të rëndësishme dhe për ta çuar kampionatin deri në javën e fundit. Por cili është trajneri i këtij formacioni? Mund të ishte fare mirë Stefano Pioli, i cili po bën një sezon fantastik, por kam përzgjedhur Thiago Motën për faktin që arriti një fitore të rëndësishme në transfer kundër Udinezes për të shpëtuar skuadrën e Specias një javë nga fundi.
Ky ishte formacioni javës së parafundit në Serie A, ndërsa më ndiqni për të parë video të tjera interesante.